Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shejtant janë prangosur në Ramazan. Është e vërtetë se njeriu në Ramazan vetë e vëren, është më i lehtë në ibadete, shkon më lehtë në xhami, rrin me gjendje më të mirë shpirtënore me familje, më pak zihet i dhënot. E mirë. Pse? Sepse shejtani është i lidhur dhe ndikimi i tij është më i vogël te njeriu. Po dikush thot, "Oh, mirë. Po është i lehtë edhe njerëzit shohin Ramazan, i dhon Ramazan, rrehen Ramazan." Një dietar shumë bukur ka thënë, "Është i lidhur, ama te dikush zinxhiri është më i gatë, dikush është më i shkurt." Edhe te dikush mrin edhe kafshon shejtani edhe ndikon, te dikush është më i shkurt edhe nuk arrin. Në mbarësisht pe imanit tan, devotshmërisë tonë lidhet shejtani. Te dikush e ke pa për shembull e lidh në tel me zinxhir edhe ai es këtë shtëpinë e rrotullon. Te dikush është i lidhur shkurt që smundet pej shtëpisë së vet që ka qeni apo shejtani me dal. Dhe për këtë shkak domethën lidhe shejtanin shkurt përmes mendikut e te gjatë. E lutim Allahun xhelal që të na mbron prej kurthave të shejtanit, na shton imanin dhe devotshmërinë dhe sinqeritetin që është mbrojtja më e madhe dhe më e fortë kundër shejtanit dhe kurthave të tij. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bono ghibya We welcome you, month we all adore. We pray for happiness and more. To all the people, open up your door. Peace, love and joy. Let them soar, let them soar.